Pas afro 2 viteve, gazetarët morën premtimin e kryetares së parlamentit Lendita Nikolla se do të rikthehen fizikisht në sallën e kuvendit. Jam e vendosur që traditën më të mirë ta çojmë më tej për të ofruar më shumë transparencë, akses dhe komunikim dhe informim të publikut përmes një komunikimi me median, një komunikimi transparent dhe të hapur me median. Do të bëhet diskutim në konferencën e kryetarëve dhe do të mundsojmë praninë e gazetarëve edhe në seancat plenare, si dhe atë metodologjinë e pranisë së kamerave për një minutazh të caktuar. Gjatë takimit të saj të parë me përfaqësues të medias, Nikolla i referua rregullores së kuvendit për t'i përgjigjur interesimit lidhur me rolin e Berishës në kuvend, cili ndonse u përjashtua nga grupi parlamentar i PD-s, u deklarua se është pjesë e tij. Në referencën që lidhet me rregulloren e kuvendit, e cila në nenin 15.5 thotë që çdo deputet deklaron me shkrim se ku në cilin grup do të bëj pjesë, por më pas është vendimarrja e grupit dhe deklarimi në frym pra rregulloria. Po, në frym këtë përcakton në frymën e rregullores që është grupi parlamentar, kryetarët e grupeve parlamentare, të cilët bëjnë listimin dhe deklarimin antarëve të grupit. Dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike e ka nxjerrë jashtë grupit të tij deputetin Sali Berisha dhe sot ai funksionon si një deputet pa grup parlamentar dhe nuk është vetëm, janë 8 deputet që funksionojnë si deputet pa grup parlamentar. Nikolla u ndal edhe te ndryshimet kushtetuese mbi zgjatjen e afateve të vettingut. Edhe në kontaktet që un kam patur me përfaqësues të BE-s dhe të Shteteve Bashkuara të Amerikës, është një kërkesë që vjen edhe prej partnerëve tanë që kanë qenë kryefjala e reformës në drejtësi. Un nuk po jap këtu ndonjë afat të përcaktuar kohor, por po ju siguroj që kam gjithë gatishmërinë për të ndërvepruar dhe për të filluar procesin e dialogut në opozitën.